Para disa viteve jam ndarë me ish gruan, e kem një fëmi se bashku 10 vjeqë, por fëmija jeton me mua se ja kam marë. Problemi është se që disa vite ende s'kam takuar një person që më tërhek për ta fillu një lidhje të sinqert. Përshëndetje. Jam një mashkull mbi 30 vjeq, jetoj në Perëndim, për momentin jam në Kosovë. Para disa viteve jam ndarë me ish gruan, e kem një fëmi se bashku 10 vjeq, por fëmija jeton me mua se ja kam marë. Problemi është se që disa vite ende s'kam takuar një person që më tërhek për ta fillu një lidhje të sinqert. Mirë po tash familja po më japin shumë presion për me u martu. Por unë vetë nuk po kam guxim me marë një hap të tillë, sepse diçka brenda në shpirt më ka hynë një pasiguri ndaj femrave. Mua më duket disi vetja kam mbet mrapa me këtë ritëm të jetës, sepse disa femra që kam njoftuar me duken shumë të degenerume. Unë vetë nuk po them që jam perfekt, po jam i përkushtum në femiun tim. Në pun edhe nuk dal shumë. Por nuk ndihem keq me këtë jetë që e bëj sepse qëllimi im ka qenë fëmia me u rritë shëndosh, edhe me u eduku në mënyrën më të mirë të mundshme, e këtë qëllim gati e kam arritë. Por këtu në Kosovë kam me ndejt edhe 2 javë, mua me ka humbë durimi, sun po i duroj të familjes. Me ikë nuk mundem sepse të gjithë e din sa kam pushim, plus fëmia ka shumë qef me nejt në Kosovë. Jam ra në halë, se nuk më kuptojnë që unë vendosë për jetën time, sepse me thonë, ne ta dojmë të mirën, apo, ne dojmë me të pa mirë. Por unë ju them nuk du me mi imponu gjërat në jetën time, por prap ata nuk kuptojnë.